Në deklarimet vjetore të ndarës së buxhetit për gjykatën speciale, vendet evropiane dalin si financuese të kryesore me shuma të mëdha parash për funksionimin e dhomave të veçanta dhe zyrës së prokurorit të veçantë, me seli në Hagë. Por janë amerikanët ata që udhëheqin me punën e specialës, sidomos në ndjekje. Prokurori Clint Williamson, me karrierë të bujshme në SBA, i priu grupit për hetimin e pretendimeve të të dërguarit të Këshillit të Evropës Dick Marty, që i ngriti në 2011. As this investigation has progressed, të gjeturat tona përputhen në mas të madhe me raportin e Dick Martit dhe kjo vlen edhe për çështjet e trafikimit me organe. Megjithatë, për të ndjekur një çështje të tillë, neve na duhen prova tjera që ende nuk jemi mundur t'i sigurojmë. Bazuar në këto dhe të gjetura tjera, rrodhi pasaj procesi themelimit të tribunalit, që do të hetonte disa nga figurat kryesore të UÇK-s mbi pretendimet për krime lufte. 2015 do të ishte viti kur Kuvendi Kosovës me 3 gusht do të themelonte speciale në përmjet ligjit. Kjo ishte bërë me këshilla, por edhe kërkesa direkte të diplomacisë amerikane. E pare Washingtonit në Prishtinë atë botë Tracy Jacobson e dinte edhe sa raste do të procedoheshin. Desha të bëj të qartë se kjo gjyka do të merret vetëm me raste individuale dhe ju siguroj se nuk do të jenë më shumë se 10 raste. Me nisje në plotni të punës, speciale emroj krye prokurorin e saj e që ishte Amerikan. David Schwendiman e mbajti këtë post nga 1 shtatori 2016 deri me 31 mars 2018, kur dha dërheqje. Schwendiman pastaj u pasua nga bashkombasi i tij Jack Smith. Me të në krye të zyrës së prokurorit të specializuar, gjërat nisin të ecin furishëm. Kulmuan të mërkurën e 24 qershorit me njoftimin se sakt para 2 muajsh, është përgatitur akt akuza që është dërguar për konfirmim ose jo të një gjykatës i procedurës paraprake. Madje në njoftimi thuhet se akt akuza ishte bërë gati me 24 prill, por që rastis që në këtë datë është ditëlindja presidentit Hashim Thaçi. Sidoqoftë, përveç të parit të shtetit në akt akuzë përmendet edhe kryetari i PDK-s Kadri Veseli, derisa thuhet se janë edhe disa të tjerë të dyshuar, ish figura tjera të larta udhëheqëse të ushtrisë lirimtare. Struktura më e lartë diplomatike në Washington, Departamenti i Shtetit përshëndeti këtë veprim. SBA besojnë se ngritja e akuzave e njoftuar nga prokurori specializuar është hap për para për procesin e realizimit të drejtësisë dhe ripajtimit në Ballkanin Perëndimor. Njoftimi është esencial për avancimin e shtetit ligjor dhe drejtësisë për viktimat në Kosovë, si dhe për vendin që të kapërcej këtë periudhë të tmerrshme dhe të bashkohet me komunitetin euroatlantik. Përfshirja e fortë e SBA-s në sigurimin e mbetjeshëm të punës së gjykatës speciale ishte konfirmuar edhe në muajin mars të këtij viti. Shefi i diplomacisë amerikane Mike Pompeo i kishte dërguar letër kryetarit Hashim Thaçi, ku i pati thënë se Washingtoni nuk përkras një nismë për shfuqizimin e ligjit për specialën. Pompeo pati tërhequr vërejtjen se një veprim abrogimi në Prishtinë do të kishte efekte dëmtuese për reputacionin e shtetit të Kosovës në botë. Reagimi i Amerikanit pati ardhur pasi që paraprakisht Thaçi i kishte shkruar atij duke ju ankuar me sirash se dhomat e specializuara dhe zyra prokurorit të specializuar nuk kishin dhënë rezultatet e kërkuara.